Rrugëtim në 15 qytete të vendit tonë. Një guj turistike promovuese për traditat, besimin dhe turizmin shqiptar. Bukuritë e vendit të origjinës, zbuluar nga aktoria shqiptaro-amerikane Eliza Tushku. Jeta njerëzore, imazhe mahnitse, pasuritë dhe objektet e kulturës. Palën më njanë, ushqimin, muzikën, modën, sportin dhe jetën e natës. E dashur Shqipëri, një letër dashurie ndaj vendit të origjinës. Dokumentari premier, të dielën, ora 21:30. Vetëm në RTS1HD.